Besimtarët Bektashin kanë kremtuar ditën e Sultan Novruzit. Me rastin e kësaj feste të shenjtë, kryegjyshi botror i Bektashinve, Haxhi Ded Edmond Brahimaj, ka përcjell një mesazh. Lutjet tona shkojnë për popullin shqiptar e Shqipërinë, që lumturia e familjes Pandara të jetë simbol i kësaj dite të re të Zotit, që bekatia, harmonia e sofë të shtruar në këtë ditë, të bekat të mos mungoj e që zëmët të tjenë kur doherë të busha me paqe e dashamirësi. Bëhuni si lulja që jep aromën e saj dhe dorës që e këput, Imam Ali. Lutjet e ti kanë shkuar edhe për luftën në Ukrainë. Në këtë ditë të re i lutemi Zotit të lartë për mbrojtjen e ndihmë, bekim e shpresë që kjo luftë e përgjithshme në Rusi ndaj Ukrainës të përfundoj. Familja si embrioni i shoqërie në zhvillim duhet jetojë e lumtur dhe jo e ndarë, jo e vrarë dhe shkatruar. Asi, si kundër Imam Aliu thot, mos u bë robi të tjerëve, kur Allahu të ka krijuar të lirë. Me këtë mesazh lutje, bekimi, pranimi, mikpritje, dashamirësie dhe dëmshurie, ju siguroj se kurdo herë do të jetë e nevojshme kryqëshata botërore bektashiane, selia shenjë do të ketë portat e saj të hapura, e sofrën shtruar për të gjitha ato familje që do të kenë nevojë. E zëmët e bektashive do të jenë të qelur për këtë popull të shumë vuajtur. Urimet nuk kanë munguar as nga politika shqiptare. Kreu i shtetit shqiptar, Ilir Meta, ka përcjell urimin e tij për një të ardhme më të ndritur dhe më të begat. Dhe ne 22 marsin tani për 30 vitesh e kemi edhe si një festë demokracisë dhe pranvera dhe demokracia janë një sintoni të jashtëzakonshme. Kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, ka uruar besimtarët për një ditë me dritë brenda vetes. Mirëmëngjesi, dhe me të qenë magjike të Sari Saltikut, e me urimi për besimtarët Bektashin në këtë ditë të shënuar sot për ta. Ju uroj të gjithëve një ditë me dritë brenda vetes.